Në Shqipëri numri të prekurve nga COVID rritet, në Itali rastet janë në rënje. Tashmë qeveria e këtij shteti ka propozuar masa të reja dhe për lëvizje në Itali. Për më tepër do të na informojë gazetaria jonë në Roma, Alba Kepi. Alba, të përshëndes. Përshëndetje nga Roma. Ashtu si thatë dhe ju, gjatë orëve të vona të natës, Këshilli i Ministrave të qeverisë Conte ka aprovuar një dekret të ri për të garantimit të sigurisë dhe të shëndetit publiko në kuadër pra të pandemisë COVID-19. Dhe ndër në këto dekret është parashikuar të vazhdojnë të shtyhen ato limitet e lëvizjes për nga Italia të atyre vendeve të cilat janë parashikuar dhe në dekretet e më parshme. Pra konkretisht nuk lejohet të hyjnë në Itali apo të udhtojnë persona të cilët nuk i përkasin zonës territorit të bashkimit evropian apo të territorit të Schengen, me së cilve pra dhe Shqipëria. Gjithashtu është ndaluar kategorikisht të udhtojnë drejt Italisë të gjitha ato persona që udhtojnë nga një listë prej 16 vendesh, me së cilave është dhe Kosova, është dhe Maqedonia e Veriut, është dhe Bosnia e Hercegovina. Lejohen të hyjnë në territorin italian, shtetasit të cilët janë shtetas italian, pra apo kanë pasaportë italiane, apo kanë dokumenta të rregullta qëndrimi afatgjatë në Itali, dhe nuk lejohen pra të hyjnë ata të cilët nuk i përkasin zonës Schengen dhe zonës së Bashkimit Evropian. Në këtë dekret të ri të miratuar nga qeveria Conte, është përcaktuar në mënyrë specifike të gjitha ato rregulla që vazhdojnë deri më datën 7 shtator, pra kujtoj edhe një herë, afati i dekreti është deri më datën 7 shtator 2020 dhe në këto masa janë dhe masa për cilat përcaktohet dhe zhvillimi e eventeve sportive ku vazhdohet të komunikohet se do të jetë, nuk do të lejohet publiku dhe në zonat, në evente sportive të interesis kombëtar, si që janë pra ndeshjet e futbolit të Serie A, por do të lejohen zhvillimi eventeve kulturore dhe sportive, të cilët nuk janë në nivel profesional, janë evente ka rastësishme, dhe lejohen në stadiume të hapura me një kapacitet publiku dhe në 1000 persona dhe në impjante sportive apo impjante kulturore artistike me një publik dhe në 200 persona. Në gjithashtu janë dhe një masa të tjera përsa i përket vendeve të besimeve fetareve, të kulteve fetareve, eventeve të muzeve, të eventeve kulturore artistike. Pra ajo që ka duhet të nëvizojmë është se Italia dhe më da 7 shtator vazhdojnë të ruaj regjimin e kujdesshëm të garantimit të sigurisë pra të shëndetit publiko në kuadër të pandemisë COVID-19. Alba, të falenderoj shumë, ishte kënaqësi që biseduam bashkë drejt për së drejtë.